بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Duke bërë gjendje në vështirë të muslimanëve të Kosovës nga sulmet e disa njerëzve të cilët kanë orientim anti-islam që në përmjet medjave apo në përmjet portaleve që me pretekstin e luftimit të ekstremizmit dhe terrorizmit ata dëshirojnë që ta ndalin vrullin e madh të thirrjes islame që përbohet në trojet tona ku dita ditas rinia jonë kosovare është duke i mbushur xhamiat tona. Dhe po ashtu në aspektin tjetër, domethënë disa njerëz të cilët me plot kuptimin e fjalës kanë ekstremizëm dhe mjet të tyre apo mekanizëm të tyre e kanë dhunën. Beutësi dhe këshim dhe polemizo me kundërshtarët e tu në mënyrën më të mirë. Edhe pse ne në pamjen fizike nuk dallohemi nga organizatat ekstremiste. Mirë po, nëse flasim për ideologji, ata dallojnë nga ne sikur lindja me Perëndimin. Andaj për më tepër ne e kemi ftuar Hoxha dhe doktorin ton të nderuar, Ahmet Hoxha, i cili është nga Prishtina, vjen nga Prishtina dhe njëkohësisht është imam në një nga xhamiat e Kuvajtit. Hoxhi, dërëm, selamu alaikum. Wa alaikum, selamu alaikum. Hoxhi, dërëm, ne e kemi përgatitur disa pyetje dhe disa keqkuptimeve që po ndodhin në Kosovën ton, prej një pjesë të caktuar të hoxhallarve, prej popullit apo edhe prej pushtetarëve. Domethënë, si pyetje e parë që kemi përgatitur është se disa media dhe disa hoxhallar e akuzojnë Arabinë Saudite si nxitës të terrorizmit dhe me këtë dëshirojnë ta paralelizojnë, domethënë, këtë shtet me organizatë terroriste dhe po ashtu shihet qartë se ata dëshirojnë që ti godasin, do të thotë nxënësit të cilët kanë studiuar në Arabinë Saudite. Ju më konkretisht çfarë keni mësuar në Arabinë Saudite, domethënë, për aty dietarëve të nderuar? Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sfari mbretëria e Arabisë Saudite është një shtet i cili është themeluar në praktikimin e shariatit të Muhammedit sallallahu alaihi wa sallam. Shteti Saudit që ekziston tani është shteti i tretë Saudit i cili është themeluar nga themeluesi i saj Abdulaziz ibn Abdulrahman al-Saud. Allah bat rahmet, i cili ka themelu shtetin, dhe thënë herën e tretë, që është shteti ti, ta djemë të ti, tash janë djali i pest, i ti është në pushtet, dhe thënë 4 djemë pas të para ti kanë qenë mret, tash është djali i pest Selmani, Allah i forcof në praktimin e fest Allah të gjitha ta, edhe i bat rahmet ata që kanë vdek. Kështet nuk ka gjithë bëj me terrorizmin, asë nuk ka gjithë bëj me ekstremizmin. Ky shtet është shtet i muslimanëve, shtet i cili mundohet ta praktikojë fenë Allahu subhanahu wa taala. Nuk është shtet që është shembull në çdo gjë, mirë po është më i miri prej të gjitha shteteve që ekzistojnë sot në botën islame. Ata në shtetin e tyre nuk kanë kushtetut. Kushtetuta e tyre është Kurani dhe Sunneti. Nuk ka kushtetut shkruar në Arabinë Saudite, po ka kushtetut Kur'anin edhe sunnetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam sipas kuptimit të selefit të nderuar. Ky shtet ka bërë shumë të mira për muslimanët. Ka thotë prej të mira më të mëdha të shteti është se ka themeluar në kohën e mbretit Faisal, ka themeluar Universitetin Islamik të Medinës. Universiteti i cili është themeluar prej dietarëve të mëdhenj, prej Sheikh Ibn Bazit, rahimahullah, dhe në të ka qenë prej profesorave të parë, ka qenë krenaria e shqiptarve, Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani, rahimahullah, i cili ka ligjëru në Universitetin e Medinës në 3 vitet e para të themelimit të Universitetit Medinës. Ky shtet thret në islamin e pasër, si pas të cilit, i cili ka ardhë prej Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe sahabeve të tyre. Nuk thret në shfatrim tokë, nuk thret në vrasjen e njerëzve, nuk thret në shfatrimin e vendeve, nuk thret në revolucionin, mirë po thret në praktikimin e fesë edhe largimin nga shirku, largimin nga çdo gjë që është në kundërshtim me tauhidin e pastër, tauhidin me të cilin ka ardhur Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, do thotë veçimin Allahu subhanahu wa taala në ibadet, të veçohet Allahu subhanahu wa taala vetëm në ibadet. Dhe mos lutet askush përveç se Allahut subhanahu wa ta'ala. Shteti Saudian nuk është e vërtetë se
e stimulat terrorizmit. Për kundër asaj, është shteti i parë në kohën moderne që është sulmuar nga lëvizje të cilat kanë qenë lëvizje dhe thot prej disa muslimanëve që e kanë tepru dhe thot kanë arrit ekstrem në fenë Allahut subhanahu wa ta'ala. Prej ekstremit parë në që me cilin është godit Arabia Saudite, qysh në fillim në themelimin e saj, është godit nga lëvizja e ikhwanëve, jo lëvizja e ikhwanëve muslimin që njihen sot, po kanë qenë lëvizja e vëllezërve ikhwanë fim men ata Allah, kanë quaj për ashtu, vëllezërve që atyre që i kanë bindur Allahut subhanahu wa ta'ala. Kjo lëvizja ka qenë fillimin e këti shtetin, më shumë se 100 vjetë, ata nuk janë pajtu me disa veprime të mbretit Saudit Ahera Blazizit, të menuset shtetit, edhe janë qunë në kërënbitje këndër ti. Edhe që atëherë e kanë ba kafir mbretin, edhe e kanë ba të këfir dhe të mbretin, edhe kanë ba të këfir djetarë që kanë qenë me ta. E shtetit qysh atëherë i ka luftu ata, edhe djetarët e muslimanëve qysh atëherë kanë shkru këndër ideologjive ekstreme të cilat ata i kanë pasu. Pastaj, shteti Saudit në vitin 1400 sipas Hijretit, apo 1980 sipas lindjes së Isa alayhissalatu wassalam, është godit me një goditje tjetër, e cila ka ndodhur në vendin më të shenjtë muslimanëve. Ajo është Kabja e Nderuar. Në vitin 1400 sipas Hijretit, kemi 1400 sipas 1980, një grup i cili ka qenë uhreshëm nga Gjuhiman e Lërtevi, dhëtë levizja Gjuhimaniste, kanë pas dhe thëtë gjithashtu ekstremizm në fejnë Allahot, që kanë thare. Edhe kanë tepru në disa veprime, edhe kanë thanë se ata me vete e kanë Mehdiun. E kanë Mehdiun, i cili për cilin Muhammed s.a.s.m. kanë emru në hadithës e se do të vi. Mahdiu, Muhammed ibn Abdullah do të quhet, dhe është prej familjes Muhammedit sallallahu alaihi wa sallam. Kanë ëndrrës me sa. Po kanë pa ëndra një grup shumë njerëzve, kanë pa një ëndër të njëjtë. Shejtani ka mashtruar përmes një ëndre të njëjtë. Të gjithë e kanë pa një ëndër të njëjtë. Kinse është Gjuhimani? Jo Gjuhimani, Gjuhimani ka qenë organizator. Mirë po Muhammed ibn Abdullah ka qenë ai që kanë thonë se ai është Mehdiu. E Gjuhimani ka qenë organizatori i tyre. E kanë thonë, ata çfarë kanë bën? Me një Muharrem, vitin 1400 sipas Hijretit, do të thotë para 37 vjetëve, kanë hy në kohën e namazit të sabahit në Çabën e Nderume, kanë fut me veti armë në xhamin e Çabës, edhe masi është falë namazit të sabahit, i kanë nxirë armët, edhe i kanë thonë muslimanëve, tash është Mehdiu, ka armë Mehdiu, edhe jep një besën Mehdiut, edhe besatë jone ati. Edhe e kanë pushtu Çabën e Nderume, edhe mi 18 dit nuk është falë edhe nuk është tira zonin Çabën e Nderume. Edhe kanë dasht me zorë dhe thot me propagandu se kjo Abu Muhammed ibn Abdullah është Mehdiu. Ka pas disa njerë që në mashtru me ta, ka pas djemë të ri që në mashtru me ta, kanë shku me ta, edhe shteti Saudit pas një kohë i ka largu ata me dhunë prej Çabës Nderume, nga sa ata kanë bë ilhad në Çabë. Në Çabë ilhad do të thotë kanë deviju nga rruga e vërtetë në Çabën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe kanë bë dëm në Çabën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në Çabën e Allahut subhanahu wa ta'ala, në vendin më nderuar në shtëpinë e Allahut subhanahu wa ta'ala. E po të kishtë të qenë ai Mehdiu i vërtet, Allah dhe kishtë të ndihmua dhe sot dhe të ishtë ndihesh musliman për ti. Mirë pa e s'ka qenë Mehdiu i vërtet, përshëtë Allah s.a. i ka sëpru ata. Këtë të shteti Saudit dhe të atëherë është godit nga lëvizje ekstreme. E ka luftu ata dhe ka luftu. Dhe tërkohën godit. Edhe djetartë musliman, Sheikh Mimbazi, Sheikh Ujën Abdul Mahsin Abed, Allah e Rujt, Sheikh Albani, Rahimullah, gjithë kanë këndërshtu, e kanë këndërshtu këtë lëvizje. Gjithë kanë këndërshtu këtë lëvizje, se kanë thënë se është lëvizje ekstremiste. Lëvizje ekstremiste, lëvizje që sa ata për shembull nuk kanë pranuar me punë të shtetit, s'kan pranuar me shkollë në shkolla, kanë thënë se shteti është në deviju plotësisht. Thotë edhe kanë kundërshtu plot senë, dietarët i kanë kundërshtu ata, plus shejtani ka mashtruar ata me këto ëndra që kanë qenë të njëjta të gjithë njerëzve.
Pastaj shteti Saudit gjithashtu, në kohët ma moderna, është godit me lëvizën të këfiriste, lëvizën të këfiriste, cila i bën kafira muslimant, edhe cila është do thot, pjell e lëvizës havarishve, të cilët janë qysh prej kohës Aliut radiallahu anë, e për cilët për jamës asëm ka nëjmu se do të vinë, qysh prej asaj kohë, havarishve të përkandonë në kohën e Aliut radiallahu anë, e kanë qujt Aliut radiallahu anë kafir. Edhe i kanë thënë Aliut radiallahu anë se ti nuk po e praktikon liqën e Allahut. E kanë akuzu Aliut radiallahu anë se nuk po e praktikon liqën e Allahut, nuk po punon me Kur'anin e Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye kanë bë kafir, e kanë qujt kafir Aliut radiallahu anë. Edhe kanë luftuar me zell shumë të madh kundër Aliut radiallahu anë, i cili në atë kohë ka qenë njeriu më i mirë në tokë. Më i mirë që ka ecur në tokë, në kohën e tij ka qenë Aliut radiallahu anë. S'ka pasur njeri më i mirë në tokë. Thotë në kohën kur ka qenë khalife, sesa Ali radhiyallahu anhu, djali i miqës të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe ata e kanë vrarë Ali radhiyallahu anhu duke shkuar në namaz sabahut. Kjo lëvizje të kafirisë është në bazën thotë këtë kohën bazon thonë la hukma illa llah. Fat nuk ka gjykim përveç se nuk i takon gjykimi askujt përveç Allahut subhanahu wa taala. Ja akuzojnë muslimanët se nuk po praktikojnë fenë Allahut subhanahu wa taala. Ja akuzojnë se nuk po gjykojnë me librin Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye i bojnë kafira muslimanët. E këta Muhammed s.a.s.m. në kanë e mëse, do të paracitën këtë kohën, do të paracitën dalin këputën, tërkohën. Edhe në këtë kohën moderne, jenë paracitë kjo lëvizje. Në kohën më moderne, përshëm, fillimi i tyre ka qenë, si lëvizje organizume, kam pas bazat më shumë në Egjipt, është njërë në Egjipt lëvizja të këfirul hijra, lëvizja të këfirit edhe hijrejtit, të këfirët të bërën të kafira muslimanve edhe i gjrejtë të shpërnguljes prej vendeve të kufrit. Pasaj, gjithashtu, ka kontribu në këtë ideologi, librat e Sejt Kutbit, rahimullah, që Sejt Kutbin, librat e ti, i bën të këfir shoqërit muslimane, edhe nuk e ka pa mu falë namazin në gjamit e muslimanve, edhe i ka qujt të minaret, vende prej cila firat në kufër, edhe do thot ka firë në këtë lëvizje. Ideologjit e sëqme të këfirisë që janë përshamull që cilat i përfaqësën përshamull Al-Qaida apo Daesh, ISIS-i njohër, ta gjitha kanë bazën në lëvizën e khavarishve që i quen muslimat kafira, edhe për ideologve të tyre në kohën e sëshme janë të librat e Sejt Kutbit, librat e Sejt Kutbit, edhe librat e Ebu Muhammed el-Maqdisiut, edhe librat e Ebu Katedet Filostinit, edhe librat kryesor tyre cilët bazon ata banin të këfir të muslimanve. Vetë këta, halën më të madhe në sy e kanë Arabinë Saudite. Mirë shkruan libra në tekfirin e Arabisë Saudite. Pse ata jetojnë në... Këtë prej tyre kanë jetuar, për shembull, kë Ebu Hamza el-Mosri, Ebu Qatada el-Falstini, deri vonë kanë jetuar në Angli, prej atje ka bo tekfir musliman, prej atje kanë zhitë ka bafet fa mu vra, gra, burat, e fmi, musliman në Algeri. Kështu i nëzitin musliman. Pse e kanë halë në sy Arabinë Saudite? E kanë halë në sy sepse Arabia Saudite si që thashë në vend që i mësë afer dhe e praktikon shëriatin e Allahut subhanahu wa taala. E nëse bëhet Arabia Saudite të tekfir, për vendet tjera shumë alet, vendet tjera kanë shumë alet që do thotë nuk e kanë në esens praktikimin e shëriatit të shteteve tyre. Për këtë arsye, ata nisën pra. E Arabia Saudite, me dietarët e saj, edhe me pushtetarët e saj nuk është shtet që thret në terrorizëm. Përkundrazi, ata janë të luftuar për terrorizëm, ata janë të sulmuar për terrorizëm, qysh prej kohëve të mëshme. E këta dietarët e atyre vendeve thrasin në praktikim të shariatit edhe praktikim të islamit, siç ka thirrë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, edhe punojnë kundër këtyre lëvizjeve, edhe siç ndoshta cekin pak më vonë thotë, këta i luftojnë këto lëvizje në mënyrë tashmë edhe në mënyrë të shkollume, thotë ku ka nevojë përdoret dhuna, ku ka nevojë përdoret edhe thirrja me lutje më të mirë, ashtu siç ka vepruar Aliu radhiyallahu anhu. Sa Aliu radhiyallahu anhu kur janë paraqitur mas pari i Khawarizmit, e ka dërguar
Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma, me debatu me ta. Dhe kanë debatu me ta, edhe pjesa me madhe ty njën këthy, dhe pas debatimet. Pasa ata që kanë vazhdu prap me ideologjin e ty e të këfiliset, dhe zjeres muslimanën nga feja Allahot, pasa i ka luftu Ali radiallahu anhuma, edhe s'ka mbet gjallë përvec e 10 pe tyre. 10 pe tyre. Dhe thot, ky shtet e mundohet me, thot, me të mirë e me të butë, e me edukim, edhe ri edukim. Të tyre mundohet me këthy këta njerëzna. Thot, Arabia Saudite edhe ideologjia në cimë është bazu shteti, është ideologji e selefet, ideologji e parve tanë të mirë, e islamit vërtet. Një për i djetarve të cilët kanë thirë muslima më ju këthy fejtë Allah s.w.t. ka qenë Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahimullah. Kër ka qenë një për i djetarve të muslimanve, një për i djetarve muslimanve, bërë tha, ka punu këmë të madhe, edhe Allah... Si shme djetar tjetër? Edhe Allah, mi thua, Allah e ka ndihmu Muhammed Abdul Wahhabin se ja ka caktu një prist, një fisi, një qytetit vogër dërëia që ka qenë në Saudi, që ka qenë në Muhammed ibn Saudi. Muhammed ibn Saudi ka bashkunu me Muhammed ibn Abdul Wahhabi, me Muhammed ibn Abdul Wahhabin Shekhun, që ta përhapin dhe ta ndihmoj këtë thërës. Ta në të vjerë e pytja e dytë, vëzë dhe ru për qështin e termit vahabizm, një ndër akuzat është se aty mësot vahabizmi, dhe më thonë Arabin Saudite mësot vahabizmi, dhe se nga vahabizmi, detyrimisht, si pas tyri, si pas akuzuze, i bjerë që ka të bëjmë me terrorizmi. Do të ishte mirë të nasëqaroni cilë është zanafila që e kanë burimet, edhe pse nasëqaruat zanafilën e organizatëve terroriste, dhe më thonë arria dhe organizatëve ekstremiste, do thotë nga selefit, nga pasus të islamit të vërtet, apo nga organizatët tjera, apo sektet të ndryshme të tjera. Vahabizëm në islam nuk ka levizet cilë e qëtë në vahabizëm. Vahabizëm është një term të cilën e kanë bërë armisë të islamit, armisë të sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mi largu njerëzit nga feja Allah subhanahu wa taala, nga praktikimi sunetit, siç kam na ka mësuar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, siç e përmend rahimahullah, ka qenë një thiros në islam, thiros në islamin e pastër. Ka pas popullin vetë se ka pas shumë devijime në praktikimin e fesë Allah, është përhap shumë të ta shirku, në përhap bestytnit më të madhe, në përhap mos praktikimi fesë Allah subhanahu wa taala, janë adhuru gurt, e drut, e varrat. Në vend të Allah s.w.t. nuk është gjyku me listë Allah s.w.t. janë caktu ligje tjera, kanune, në vend të ligjit Allah s.w.t. E ky, shekhi ka thirë muslimat më këthyn rrugën e vërtet Allah s.w.t. Ahi s'ka bërë që tjetër përvec se, ka thirë në ata që ka qenë Muhammed s.w.t. dhe sahabet e ti. Ti është thirës ka qenë? Ka qenë thirës në rrugën të Allah s.w.t. Po që e ka ndihmu ati, ka pas krahun e ka pas të forte. Dhe të ka pas një pushtetar i cili ka arme ta dhe për mes tyre, E kanë formuar dhe shtetin e parë Saudit. Këta dhe thëtë nuk kanë, tje ka qenë vetëm që levizje pastruse, levizje edukuse në shtetin brenda asaj shëshmije. Është interesant, ceket, se 200 vjetë, 200 vjetë para Shekë Muhammed Abdul Wahhabit, para Shekë Muhammed Abdul Wahhabit, në përëndurinë Osmane, në Istanbul, ka qenë një levizje e ngjashme me levizje në Shekë Muhammed Abdul Wahhabit. Ka qenë levizja e... Kadi e lërë, ta shëtë tërshështë në zdija, përën me po ka shëtë bit e kadiva, bit e kadiva, qëri dhe në tërshështë të edhe nësë në zdi tërshështë. Ka qenë, që në thënë të rëtë shënë, ka dhe ollara? Nuk po më kujto, tash për momentin e dijat lëvizje, po? Kjo lëvizje, ka qenë lëvizje e njejtë, si kur lëvizje se levite, lëvizje që thratë në pastrimin e islamit. Kjo lëvizje është përhap në Istanbul, në 200 vjetë, para Shekë Muhammed Abdul Wahhabit, edhe ka pas një shtrive kogjat madhe, edhe ka pas ndikim deri të sultani i khilafetit Osman. Dhe të sultani khilafetit Osman, edhe kjo levizje ka zgjat gati 23 vjetë rënda për andërinës Osmane. Ka thirë që të largohet nga adhurimi i varëve, të largohet nga madhurimi i dervishve edhe shejeve sufi, mos madhurohen varët edhe vendet e mira të ashtë të quaj për atë mira, që të kthehen muslimat në praktikimin e sunnetit, ashtu si shka qenë kone pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa që ka disa libra, u koshin Turqi që në përkthy, për shembull është njëri prej tyre Imam Birgeliu, që është pikrisht prej kësaj lëvizje, që ka folë mu për këtë çështje.
Këta kanë qenë, më thonë, kjo lëvizje kanë qenë 200 vjetë para Shekë Muhammed Abdul Wahab. Kjo askus ka qenë qenë? Në shtetin, brenda shtetit Turk. Mirë po është puna se Shekë Muhammed Abdul Wahab, Allah ja ka mundësu një pushtetar me ndihmu, edhe me forcu këtë lëvizje. Ndërsa këta, një kohë sultani ka pas simpati për ta, edhe disa kadi kanë pas simpati për ta, mirë po pastaj që ka ndohë, ka ndohë diçka që Allah së kanë të në ka dasht që sultani nuk e ka përpramë këtë lëvizje, mirë po edhe në brenda shtetit Osmani ka pas lëvizje përmirësuese, përmirësuese që të pastruat shoqëria nga këqia që kanë ndodhë në të. Posa shështë adhurimi i varrëve, adhurimi i madhërimi i dërveshve, madhërimi i njerëzve të ashtu quritur të mirë, edhe lënja mazdore e praktikave islami, të uhidis, gjërasjera, aje që i ka ndihmu, që i ka ndihmu, që i ka ndihmu, për kundër, po të kishtë të qenë, po të themi se, po të kishtë të qenë, se sultane ka prët, atër, ndoshta, lëvizja, sot do të tisë akuzu përëndëri Osmanës, është përëndëri kadiolorëve, atë që frasin në Islam. Po cilë është e qëllimi disa një pjesët vogël, ta them të gjallarëve, të cilët i fusin me një thes, gjithë ato që bartin të zonë një sunet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, bënë një është me, shkramat sunetin e mjekrës, apo sunetin e shkurtimit të rrugëve në nëzyn, zonën e këmbës, dhe duke thënë, këta janë vehabista dhe vehabismin duke e paralelizuar me terrorizmin, selefi, al-Qaida, ISIS, cilë është qëllimi i këtyre Këta këta që flasin kështu, këta nuk e njohin Islamin e vërtet, edhe nuk e njohin haxhallart e këtij vendi. Nëse kthehen ata te, nëse ata kanë baballar ose gjyshër që kanë qenë haxhallar, do ta kishin pa të vërtetën. Thotë neve Allah subhanahu teala ka ndërru, thotë që gjyshi jam, baba gjyshi jam, gjyshi i babës, gjyshi i gjyshit jam, kanë qenë haxhallar, gjithë kanë qenë mjekë. Edhe gjithë kanë mbajtë teshat gjona edhe shalvare, edhe teshat i kam pas edhe matë gjona se tonë, bile kam pas edhe këmisha deri në gjuj, i kam pas këmisha, edhe kam mojt gjybe, edhe kam pas mjekra, gjithë kam pas mjekra, nëse i shikon haxhallart e vjetër, fotografit e haxhallarve të vjetër që jenë bërë para 60 vjetër, para 70 vjetër, para 100 vjetër, gjithë kanë qenë haxhallart me mjekra, bile në medhebi hanefi, është prej medhebeve, që mas shumë ti thrat në këtë punë. Edhe ata që pretendojnë se medhebi hanefi nuk është i tiju, ne mund të bëjmë një kontra akuzë, do t'i qujtë, do t'i themi atyre, nëse ti thrat në medhebi hanefi, atër ti thrat në levizën taliban të Afganistanit. Levizët taliban që është në Afganistan edhe në Pakistan janë hanefi. Hanefi janë. Hanefi, ti do thot ti e hanefi. Nëse thrat në ata, ti thot ti pothirëshe në medhebin e hanefive të talibanit që gjithë kanë mjekra, gjithë kanë të më thonë ti qenë ka i ekstremisti, ti qenë ka i që thret në këtë përruzë, ne slemi ato, po themi, ne praktikojmë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam. Pastaj, nëse është disa djemë tri që Allah subhanahu wa taala i ka sprovu, mu godit me sprovën ekstremizmin fejnë Allah s.a. ata i lanë mjekra dhe i lanë këto praktikime. Edhe nëse ishte dikur që i bëjnë disa sulme që kanë dohë, në disa vendet... Po, bile rrën mjekra, të ashtu. Si mani ishte që janë pa mjekra, ishte që janë rrën. Ishte që, më thëtë, shumë prej tyre s'kan kazë gjë që të bëjnë me praktikimin e fejnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Nëse ishte ata që i kanë bëjnë sulmet në Bruxelles në kohët fundit, në Paris, lexoj historinë e tyre, çfarë histori jetësore kanë pas. Çfarë kanë pas ata para kësaj? Kanë qenë ata praktikues të fesë islame? A kanë qenë çush kanë qenë? Vetë lexoj ato, mjafton me pa, me çka janë marrë ata para se mi vao kësulme. Para se sulme ata, s'kanë pas gjë të bëjnë me praktikimin e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, janë godit nga ekstremizmi për shkak të ignorancës tyre, jo për shkak të dijes, jo për shkak se kanë qenë lidhur me hoxhallar. Përkundrazi, ata kanë qenë larg hoxhallarëve. Ka qenë lartë dhijes, për këtë arsye, janë largu nga udhëzimi i drejtë, edhe janë godit nga ekstremizmi, edhe janë godit nga devijimet në fejnë Allahut. Si pyetje e katërt është, rastësisht duke i shpjetuar portalet e lajmeve, e pash një lajm të përgatitur një strategji të qeverisë së Kosovës, se si ta luftojnë, do të thonë, ekstremizmin. Dhe ata e kishin ndarë selefit në tri tabore.
më thonë, si tavori par kishin thonë që shumica e selefive nuk janë të dhunshëm dhe i shmangen angazhimit politik. Kjo është, dhe më thonë, ndarja par. Tavori i dytë, si pas tyne, disa janë dhe më thonë, politikisht aktiv në politik. Dhe të tretët janë pakice selefive që janë ekstremist të dhunshëm apo gjihadist. A është e drejt kjo lloj ndarje, hoç? Dhe pastaj termin selefi e kishin futur në mësimet ekstreme, duke larguar nga mëthepi hanefi. Do të thotë duke e bërë ndarjen mes mëthepit hanefi dhe selefëve, apo selefi. Më thon një përgjigje rreth kjo hanefi, mëthepin hanefi. Në esencë është mëthep selefi. Edhe mëthep që thret në një prej katër mëthepeve të Islamit, mëthepi hanefi është shkollë juridike e muslimanëve. Shkollë juridike. E pranuar gjithë muslimanëve. Nga gjithë muslimanëve, shkollë juridike. S'ka që të bëja ajo është selefia, si njeriu nuk do më thonë se nëse është hanefi nuk mundet me të qenë selefi. Selefi do më thotë ti e thratë në rrugën e babë të antë mirë. Ebu Hanife, radhi Allah, rahimahullah, ka qenë selefi. Imam Ebu Hanife, imam Maliku, imam Shafiju, imam Ahmedi, të gjithë kanë qenë ta selefi. Gjithë kanë qenë pasuës të instalimit ashtu si që ka thirë Muhammedi s.a.s. dhe shokët e ti. Me dhebi në esencë, mëdhebi është mëdheb selefi, mëdheb që fret në rrugën e Allahu subhanahu wa taala. Nuk do më thonë kjo se disa praktika që praktikohen të vendet tonë që të quhen në sfas, mëdhebi që s'kanë lidhe me mëdhebin hanefi fara, jenë praktika të vendit, nuk janë praktika tradita të mëdhebit të Ebu Hanifes, rahimahullah. Ose si thash, nësa ta frasin këtë mëdhebë, ata të pëthyrkan në lëvizin e Talibanit në Afganistan. Nëse mund me po këtë paralizim. Nëse mund të bëhet këtë paralizim, nësë është gjithë vërti. Pastaj, të thirja në praktikimin e islamit, të është thirja që quatë selefije, është thirja që i thretë muslimat më këthy në fejnë Allah s.a. Më këthy në fejnë ashtu si që ka kuptu Muhammed s.a.s. edhe që ka thirë Muhammed s.a.s. e ka thirë sahabët e Muhammedit sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sheikh Albani, rahimullah, që njëhet si një prej djetarve më të mëdhej të muslimanve në këtë kohë dhe mund të në thërë direshtu në themë se është djetari maj madhej muslimanve në këtë kohë, ka thënë se politika muslimanve në këtë kohë është mullon politika. Politika muslimanit në këtë kohë është mullon politika, mos më marrë me politikë. Kjo është politika e vërtetë. Nëse ti thret në fejnë Allah subhanahu wa taala, imi në fejnë Allah, kjo është politika e vërtetë. Lëvjet zotë vetë sajtë, më thamë. Kjo është politika e vërtetë, se me politikë njerëzit vetëm humbin kohën. Edhe humbin kohën, edhe devion nga rruga e vërtetë Allah subhanahu wa taala. Nëse ti mirësh me vërtetimin e fejnë Allah, dhe thirët ta, kjo është politika e vërtetë. Kjo është ajo për cilën kanë nevojë njerëzit. Kjo është ajo për cilën kanë nevojë njerëzit, jo për rënat e politikës, edhe politikanët që përshëndetin e ndrojnë mendimet, përshëndetin e ndrojnë vendimet e tyre, përshëndetin e ndrojnë qëndrimet. Ndërsa kjo lloj ndarje që kanë bërë, domethënë ka bërë tri të selefi, domethënë xhihadistë të dhunshëm. Kjo s'ka gjë të bëj, lëviza selefike, apo thirrja selefike është një, ajo është se ajo praktikimi islamit siç ka qenë Muhammedi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nëse dikush nga muslimanët gabon edhe devion në këtë mënyrë, mund të them se ai ka devijuar nga rruga e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, nga rruga e sahabeve të nderuar të tij. Pastaj nëse qeveria don ti deradikalizoj njerëzit, ai duhet ta ndjekë, duhet të ketë mekanizëm, duhet ta ketë mekanizmin e vërtet të deradikalizimit. E deradikalizimi i njerëzve bëhet duke i ri edukuar njerëzit, duke i mësu rrugën e vërtet të Muhammedit sallallahu alaihi wa alihi wasallam. E vërtet ata duhet me hap shkolla, duhet me hap me thirr dhënë në Islamin e vërtet siç ka qenë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, siç ka qenë dietar të tij umeti, posaçë dietar tre dietar të ndaj në këtë kohë, Sheikh bin Bazi, Sheikh Albani, Sheikh Uthaymin rahimullah. Nëse rinia e këtij vendi kapet sipas rrugës tyre, ata do të jenë shumë lart devijimit të grupeve dëmjuar, grupeve dëmjuar, të cilët udhëheqen nga njerëz anonim, nga njerëz prej shpellave, nga njerëz që nuk i japin askush kush autoritetin e tyre real. Ebu Filani, Ebu Alani, apo. Strategjia e Dora Arabia Saudite duhet për të deradikalizuar. Ka dietar tan që kemi në Medinë, shteti i angazhon që të shkojnë nëpër burgje. Riedukojnë djemët e ri që helmohen nga helmi i ideologjive të kfirisa. Edhe djetarë tanë shkojnë të ta edhe edukojnë
Edhe i mësojnë dhe shumë prej tyre kthehen në rrugën e vërtetë. Shumë prej tyre kthehen rrugën e vërtetë e vrejnë se kanë qenë gabim. Kanë qenë gabim. E kjo është rruga e vërtetë. Ndërsa rruga e dhunës edhe rruga e mos, do thotë e mos thirrjes vërtet nuk do të ketë efekt. Nuk do të ketë kundër efekt. Do të ketë kundër efekt. Nuk ketë kundër efekt. Rruga e vërtetë është rruga e riedukimit. Riedukimi bëhet nga njerëz të dijes, jo nga njerëz, jo nga filozof, jo nga sociologë, se ata s'mun mi edukua ata, nuk mund mi edukua ata në këtë, po këta edukon vetëm nga njerëzit e dijes, vetëm nga njerëzit e dijes, ndryshe nuk edukohen. Të cilët janë praktikantë për pikë të mësimit. Kuptohet. Cila do të ishte këshilla juaj e fundit, o zhvilluar për këtë takim? Këshilla e fundit është që muslimanët e këtij vendi të kenë sabër në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, të kenë durim, edhe të vazhdojnë praktikimin e fesë Allah subhanahu wa taala, të largohen nga ekstremizmat në fenë Allah subhanahu wa taala, të mirën me ato gjërat që kanë nevojë ata vetë. Se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Shenjë e islamit mirë të njeriu është që të largohet prej gjërave që s'ka nevojë për to. S'ka nevojë për to. Ty duhet me të interesu vetvetja jote, përmirësimi i vetvetes tanë, përmirësimi i familjes tanë, përmirësimi i rrethit tënd. Ty s'ka të interesojnë gjërat që nuk janë për ty, që nuk takojnë ty me të. Çka takon ty për shembull me ditë çka është vendimi për një vend caktuar, për një popull caktuar, për një çështë larg teja dhe ti s'ki nevojë për to. Po ti intereso për ato që kanë dobi ty, edhe mësoje fenë Allah subhanahu teala, praktikoje fenë Allah subhanahu teala. Kjo është puna më e madhe që ti mund e bën. Me praktiku fenë Allah subhanahu teala, me eduku familjen tënde. Mi thirr njerëzit që e kipa rrëf farefisin të afërmi tu, mi thirr në fenë Allah subhanahu teala, kjo është ma e mira që ti dhe kjo ka qenë këshilla juaj që 15 vite që i njohim. Alhamdulillah, Allah subhanahu teala na ka udhëzuar në këtë rrugë, lutem Allah subhanahu teala që të na mbajë në këtë derën vdekje. Po është e vërtetë, ne krenohemi atë punë se i kemi udhëzuar vllaznin ton tri, që prej për na ka mundësu Allah subhanahu teala me mësu në Medina në pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, për më largu pej grupeve të devijume, edhe më largu nga tekfirizmi, edhe nga krevet e atyre lëvizjeve, nga krevet e atyre lëvizjeve. Disa xhallarë ngrisin bajrakun kishte për luftimin e ekstremizmit, ndërsa neve kemi dëgjuar për ish para 10-15 vite. Inshallah, secili kush e ka bërë për Allah subhanahu teala, ai mbetet. Imam Maliku rahimullahu kur e ka shkruar Muwatta, i ka thënë kathrat e Muwatta'at, ka plot Muwatta'at. Ka plot Muwatta'ate që janë libra, libri i tij quhet Muwatta. Ka thonë me kanë në lehi bëti. Ka thonë që është për Allah subhanahu teala, ai do të mbetë. Tash ne në botën islame njihem vetëm një libër, Muwatta, ku njihet Muwatta i Mamalikut. Ka pas me mija, mirë po një tash njihet, sot vetëm një. E kush e ka bërë punën për Allah subhanahu teala, ai do të jetë për Allah. Kush nuk e ka për Allah subhanahu teala, atë kush e ka thotë, na nuk krenohemi me ato punë. Nëse kemi pas për Allah subhanahu teala, kanë me ditë njerëz, sa intereson profesora, me ditë Allah subhanahu teala, edhe dyta, që rinia mu largu prej devimeve, në rrugën e Allahut, Allahu teala alam, sallallahu alaihi wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Shpresojmë në Allahun Teala që shumë tabu që janë paraqitur në mesin ton, ti këtë sqaruar hoxha jonë i dëruar, Allah është përbëftë edhe juve. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.